Në një intervistë të fundit, Sabian Mejdini ka treguar shumë detaje nga jeta e tij personale, që nga momentet më të vështira e deri te karriera. Këngëtari i prekur tregoi se e ka ndëruar emrin vetëm që të ndjente, se nëna e tij e ndjer ishte pranë tij. Kur fillova të kuptoja dhe të nxirja videoklipin tim të parë, nëna ime ndërë jetë, ka vdekur ditën e 8 marsit. Dhe unë si vizionar që doja të dilja ndryshe, nëna ime quhej Shabane. Si do ta bëja dhe të thyrja një emër të bukur dhe funksionoj, dhe ky emër më ka shoqëruar deri më tani. Nga Shabane në Sabian, citon Top Channel fjalet e tij. Kjo është një mënyrë që ta kisha pranë vetes gjatë gjithë kohës, shtoi më tej këngëtari. Që prej asaj dite, këngëtari shprehet se çdo gjë e ka shkruar siç duhet, dhe se ka krijuar një karrierë të suksesshme e të bukur. Ndryshe në të kaluarën, Sabiani ka treguar se emri i tij vërtet ka qenë Lorenz. Sabiani mori pjesë në Big Brother VIP 1 dhe ishte një ndër konkurentët që e donin të gjithë aty brenda dhe respektonin shumë. Ai kishte shumë miqësi me njërin nga banorët, Ilir Shaqirin, i cili doli fitues nga ky show. Pasi mbaroi Big Brother VIP, u përfolën se shoqëria e tyre pati kriza. Tashmë flitet se dy miqtë më të mirë i kanë kaluar këto të fundit.